shkruan Ylli Pata. Pas disa ekipeve ligjore, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka dërguar në Tiranë një peshë të rënd të Nea Demokratia. Grupi drejtohet nga deputeti Angelos Syrigos, një nga zyrtarët e rëndësishëm të partisë në pushtet. Jurist shumë i njohur, madje profesori së drejtës në Universitetin prestigjioz Pantheon të Athinës, Syrigos është një politikan i rëndësishëm i mazhorancës qeverisëse, siç bën të ditur në një njoftim për shtyp stafi i Fredi Belerit, ndërsa nesër deputeti i Demokracisë së Re do të takohet në mjediset e paraburgimit me kandidatin që fitoi në zgjedhjet e Imarës më 14 maj, ndërkohë që 4 ditë më pas do të zhvillohet një protestë në sheshin kryesor të Imarës. Në njoftim për shtyp theksohet tubim, protest për lirimin e menjëhershëm, betimin dhe marrjen e detyrës së kryetarit të zgjedhur të bashkisë Imar, Fredi Beleri. Ftojmë të gjithë gazetarët të hënën më datë 14 gusht dhe ora 18:00. Në shëtitorin qëndrore të Spilas, jashtë zyrës Omonias, duke qartë se për tip buzëqeshjeve ndërmjet Edi Ramës dhe Mitsotakis, në një takim që ata patën në kuadër të samitit të NATO-s në Vilnius, Athina do të vijojë që të bëjë presion mbi këtë rast. Madje ministri i jashtëm i Greqisë, Yorgos Gerapetritis, deklaroi se Athina do të vendosë veto në Bruksel për çdo çështje që ka të bëjë për Shqipërinë, duke nisur nga miratimi i ndihmës financiare në kuadër të fondeve të Prag antarësimit, me mënyrën se si vepron pala shqiptare. Me siguri po qëllon veten në këmb, bën autogol. Është shprehur Gerapetritis duke paralajmëruar se nëse Fredi Beleri shkarkohet nga posti, atëherë do drejtohemi në një përkeqësim serioz të marrëdhënieve greko-shqiptare. Athina duke do të mbrojë një objektiv për këtë çështje, që Fredi Beleri të mos shkarkohet nga posti apo të mos zhvillohen zgjedhje të reja në Imar. Beleri është i arrestuar nga SPAK për blerje votash. Të gjithë shkallët e gjyqësorit deri tek gjykata e lartë kanë vendosur që ta mbajnë në gjendje arresti me burr kandidatin fitues të Imarës për të shkuar çështja në gjyq. E për të ardhur tek vendimi, do duhet të paktën një ose 2 muaj, ndërkaq Beleri, nëse shpallet fajtor, mund të shkarkohet pa dalë vendimi i formës së prerë nga gjykata e apelit, vendim që sërish do të marrë kohë, sidomos edhe nëse hyn në lojë avokatët e tij për të vepruar me kurdhet procedurale për të shtyrë çështjen. Shtyrja është një situatë që mund të mbajë të ndezur debatin Athinë-Tiranë, ku Greqia synon që të mos lejojë qeverinë shqiptare të ul hundën, duke i treguar drejtësinë. Ndërkaq, edhe BE, Komisioni apo Parlamenti Evropian, nuk ka se si të mbajë një qendrim politik për këtë çështje, ku një zyrtar i lartë i Brukselit drejton operacionin ndërkombëtar të monitorimit të drejtës shqiptare, e është një nga mbështetësit më të fortë të SPAK. Gjithashtu, në maj, Parlamenti Evropian janë votuar me shumicë dërmuese një rezolutë që përkra antarësimin e Shqipërisë në BE. Në Korrik, Parlamenti miratoi një amendament për çështjen Beleri ku kërkon lirimin e menjëhershëm të tij. Raportuesja për Shqipërinë në PE, Isabel Santos, u bëri thirrje eurodeputetëve grek që të respektojnë vendimet e drejtësisë shqiptare. Dëshiroi të përsërisë shqetësimet e shprehura nga disa kolegë në lidhje me kryebashkiakun Beleri. Është një rast që po ndiqet nga organet gjyqësore të Shqipërisë dhe ne, me respektimin më tërheq të ndarjes së pushteteve, duhet të respektojmë ato që janë vendimet e gjykatave. Megjithatë, këtu i lë garancinë time personale të gjithë kolegëve nga të gjitha grupet parlamentare se personalisht do të monitoroj zhvillimin e këtij rasti dhe do të siguroj që parimet e shtetit ligjor të respektojnë me përpikmëri, tha Santos. Ndërkaq, duke parë biografinë e deputetit të Nea Demokracia, Angelos Syrigos, që vjen nesër, vëre një detaj që bie në sy dhe shton edhe më shumë misterin. Syrigos, përveç se një nga zyrtarët e rëndësishëm për çështjet e minoriteteve dhe marrëdhëniet me jashtë partisë së tij, vjetëre se është një nga politikanët që është marrë me detaje me çështjen e delimitimit të detit me fqinjët, siç bëhet e ditur në biografinë zyrtare të Angelos Syrigos, që jepet në faqen zyrtare të Parlamentit të Greqisë. Ai është nderuar me çmim të veçantë nga Akademia e Athinës për punën e tij mbi delimitimin e shelfit kontinental. Shqipëria dhe Greqia kanë tashmë të pazgjedhur çështjen e kufirit detar, dhe palët kanë rënë dakord që të përplasen në një gjykatë ndërkombëtare e cila duhet ta zgjidhë këtë çështje. Si Tirana dhe Athina kanë ngritur ekipe ligjore dhe ekspertizë të nivelit të lartë, por çlidhje ka çështja Beleri me lojrat mbi betejën e detit që do të zhvillojë Athina dhe Tirana. Natyrisht duhet pritur për këtë, sidomos nga deklaratat e zyrtarit të lartë të Nea Demokratia, që vjen në një mision të gjatë e mjaft të nxehtë në Tiranë dhe Himar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.